i titulluar Arte Nativa, programi tregtor hapi sot festimin e 40 vjetorit të shkollës së teatrit shqiptar. Fakulteti Artit Skenik është pasardhës i shkollës së lartë aktorëve Aleksandër Moisiu, themeluar në vitin 1959. Është ky fakultet që për dekada të tëra ka prezantuar breza aktorësh që janë ngulitur në memorien e gjithë secilit. Në hapjen e këtij festimi merrin pjesë ministri i Arsimit Hetem Ruka, rektori i Akademisë Arteve të Bukura Kastriot Caushi, si dhe aktor të popullit, artist të merituar, student, pedagog, miq e të ftuar nderi. Më pas një simpozium i titulluar Teatri Kontemporan, Tradita dhe Modernia solli pranë të ftuarve kujtime të shumta, nostalgji dhe mall. U renditën hapasapri emra aktorësh që nga Naim Frashëri, Lazer Filipi, Sandër Prosi, Mimika Luca, Mial Popi deri tek Yll Kamujo, Ndriçim Xhepa e Luiza Xhuvani. Nga ky fakultet, sa dekani Petrit Malaj, janë përcjellë përmes aktorëve personazhet e Shakespeare-it, Molierit, Gogolit, Brechtit. 40 vjetar që ka përcjell tek ne realen, romantiken, modernisten dhe postmodernisten. Më pas të ftuarit ndoqën pjesën Ars Longa, të luajtur nga studentët degës së dramës.